Minibusi me 20 persona përmbyset në rrugën Koplik Vermosh, dy të plagosur autobusi përfshihet nga flakët në Durrës, pasagjerët dalin në kohë. Flakët shkumbojnë 10 hektar pyje, situatë vështirë në disa zona të vendit, rrezikojnë edhe banesat, helikopterët ndërhyjnë nga ajri. Pronarët e skafeve dhe mjeteve të tjera lundruese në Velipoj protestojnë kundër aksionit të policisë, thirrja autoriteteve na lini të punojmë. Qeveria bën gati paketën e dytë të ndihmës, përfitojnë familjet e prekura nga kriza e çmimeve dhe bizneset që vuajnë pasojat e shtrenjtimit të naftës. Kosova shpall të padëshirueshme gazetarin ruse Daria Aslamova, Ministria e Brendshme njofton ka dyshime se ishte e përfshirë në aktivitete spionazhe. Në mbrëma të nderuar zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus. Një minibus i mbushur me pasagjerë që udhëtonte drejt Vermoshit është përmbysur në rrugë. Dy persona kanë mbetur të plagosur dhe janë dërguar me urgjencë në spital. Ndërkohë autobusi i linjës Durrës Porto Romano ka marrë flak, por fatmirësisht të gjithë pasagjerët kanë mundur të dalin në kohë pa asnjë lëndim. Një aksident i frikshëm ka ndodhur pas ditën e kësaj të diele në aksin rrugor Koplik Vermosh. Një minibus është përmbysur në afërsi të Hotit. Në to po udhëtonin rreth 20 persona, dy prej të cilve janë plagosur dhe janë transportuar me autoambulancë drejt spitalit. Ende nuk dihen shkaqet e këtij aksidenti, i cili mund kishte qenë edhe më fatal për pasagjerët që udhëtonin në të. Ndërsa një autobus është përfshirë nga flakët në qytetin e Durrësit, mjeti i linjës Durrës Porto Romano ka marrë flak teksa ka qenë në ecje. Si shihet edhe nga pamjet, flakët kanë përfshirë shumë shpejt të gjithë autobusin, duke krijuar një shtullung të madhe tymi. Pasagjerët dhe shoferit të përfshirë nga paniku kanë mundur të dali në kohë, duke mos rrezikuar jetën. Mjetet zjarrfikse kanë britur në vendin e ngjarjes dhe kanë vënë në kontroll flakët pas disa minutash. Shkak dyshohet jetë bërë një defekt në motorin e autobusit. Zjarret po shkrumbojnë pyjet dhe po kërcënojnë banesat në disa fshatra. Situata më problematike është në zonën e Mirditës, Malsinë e Kurbinit, si dhe në kufirin mes Shqipërisë dhe Greqisë në Kolonjë. Situata e zjarreve në vend vijon të mbetet shqetësuese nga veriu në jug. Një zjarr i përmasave të mëdha ka rënë në zonën e Bukmirës në Mirdit. Flakët rrezikojnë disa banesa dhe shumë vreshta rrushi. Për shuajnë e flakve janë angazhuar dy helikopter, forcet armatosura dhe shërbimet zjarrfikse. Edhe në Malsinë e Kurbinit vjen situata e vështirë me zjarret prej më shumë se 7 ditësh. Flakët në zonën e Skurajve janë afruar shtëpive. Deri tani janë shkrumbuar 10 hektar pyje, ndërsa ndërhyrja nga toka ka qenë e pamundur për shkak të terrenit malor. Situata e rënd paraqitet edhe në Lishtet, për rreth Elbasanit, si dhe në malet e Krujës, në fshatin Alil dhe Arameras janë riaktivizuar sërish flakët. Vatra zjarri janë shfaqur në kufirin mes Shqipërisë dhe Greqisë, zonë që administrohet nga Bashkia e Kolonjës. Burimet bën me dije se flakët kanë përfshirë një zonë të pyllëzuar me bredha dhe lisa. Ndërkohë, shumë forca zjarrfikse dhe ato të shërbimit pyjor ndodhen në terren për të frenuar prapjen e mëtejshme të flakëve. Emergjencat civile shprehen se gjatë 24 orëve të fundit janë raportuar 23 vatra zjarri në të gjithë territorin e vendit. Një apartament në katin e 6 të një pallati në lagjen 18 të qytetit të Korçës është përfshirë nga flakët. Fatmirësisht nuk ka pasur persona të lënduar, por dëmet materiale të shkaktuara janë të shumta. Forcat e shërbimit zjarrfikës kanë ndërhyrë për të mos lejuar përhapjen e flakëve në apartamente të tjera, ndërsa banorët e pallatit janë përfshirë nga paniku. Dyshohet se shkak për zjarrin është bërë një bombol gazi. Kjo pasi përpara se të nisnin flakët, është dëgjuar një shpërthim i fortë. Policia ka lënë pa punë të gjithë pronarët e mjeteve lundruese me argumentin e rritjes së sigurisë në plazhe. Përfaqësuesit e këtyre bizneseve që operojnë në bregdetin e Velipojës i kanë bërë thirrje institucioneve t'i lejojnë të ushtrojnë aktivitetin me të cilin ushqejnë familjet.
Pronarët dhe administratorët e mjeteve lundruese në Velipoj kanë protestuar këtë të diel kundër vendimit të policisë për bllokimin aktivitetit të tyre. Ata thonë se mjetet i kanë marrë me qira dhe kanë paguar të gjitha detyrimet për të vijuar punën gjatë këtij sezoni turistik. S'po na napin zgjidhje, jo sot, jo nesër. Me tatime, me letrat pagume, gjithë janë rregull, policia s'po na nep asnjë zgjidhje. Ndërhyrja policisë u ka hequr çdo mundësi për të siguruar të ardhurra. Unë vej për me shfrytëzuar ta ditë edhe 15 ditë janë. Unë shëndër në qose nuk lejohet, unë s'kam qa edu mëse me motorin për shtator. Policia kufitare në Velipoj këtë të djel blokoj 15 skafe. Një ditë më parë pronarët e mjeteve të lundrimit në Vlorë protestuan kundër blokimit aktivitetit. Ata thanë se policia duhet të marrë masa për zgjidhjen e situatës, por edhe të sigurisë së qytetarëve. Aksioni bluve erdhi pas tragjedisë rënd në plazhin e Potamit, ku ishte efektivi policisë ariantase, goditi me skafin e tij vogëlushën 7-vjeçare, e cila humbi jetën. Familjet e goditura më rënd nga kriza e çmimeve do të përfitojnë nga paketa e ndihmës edhe për pjesën e mbetur të vitit. Ministri e Financave Delina Ibrahima i ka sqaruar për Vizion Plus se pjesë e skemës mbështetëse do të jenë edhe bizneset që vuajnë pasojat e shtrëngimit të karburanteve. Qeveria do të ketë gati në shtator paketën e dytë mbështetëse për familjet dhe bizneset që preken më shumë nga rritja e çmimeve. Rishikimet në buxhetin e shtetit mundsojnë që mbështetja të vijojë edhe për 3 muajt e fundit të vitit për familjet më në nevojë, me të njëjtat kritere si në paketën e parë ku përfitimi parashikohet të jetë 3000 lekë në muaj. Ministrja e Financave Delina Ibrahimaj në një intervistë për Vision Plus tha se kjo paketë nis zbatimin në vjesht. Kjo paket, si dhe paketa e mëparshme, përveç mbështetjes me energjinë elektrike, merr parasysh dhe mbështetjen e familjarëve, njësoj siç bëm dhe në paketën e kaluar. Gjithashtu, është krijuar hapësirë në buxhet me qëllim përballimin e kostove të ndërtimit në zbatim të aktit normativ. Ne synojmë që nëpërmjet kësaj pakete të vijojmë të nxisim ekonominë vendase. Hapësira do të mbulojë periudhën e vjeshtës dhe ne jemi duke e finalizuar. Por ndryshe nga paketa e parë, këtëherë qeveria ka menduar që të mbështesë gjithë ata fermerë që do duan të prodhojnë grur, duke i subvencionuar me qëllim rritjen e prodhimit. Detajet e skemës që do të aplikohen pritet të qartësohen në ditët në vijim. Do të vijojmë të mbështesim atë kategori bizneses fermerët pra me karburant, do të vijojmë të mbështesim transportin, do të mbështesim sektorin e peshkimit, i cili gjithashtu përdor gjërësisht karburantin, dhe kemi parashikuar të kemi një mbështetje e cila po detajohet për fermerët me qëllim subvencionimin e prodhimit të grurit, duke qenë se gruri është një nga ato element të cilët kanë më shumë mungesë në tregjet ndërkombëtare për shkak të konfliktit Rusi-Ukrainë, dhe po mendojmë që të hartojmë një instrument me qëllim garantimin e prodhimit të grurit për vitin e ardhshëm. E gjithë vëmendja në vjeshtë duket se do të jetë tek energjia, çmimet e të cilës në bursa kanë kaluar çdo parashikim, ndërsa pritshmëritë për mëtej nuk janë shumë optimiste. Është një buxhet i konsiderueshëm, i alokuar për mbështetjen e këtij sektori me qëllim që të garantojmë që do të ketë furnizim të vazhdueshëm të energjisë elektrike. Kjo duhet ndërthurur sigurisht me një politikë e cila nxit kursimin qoftë tek familjarët, qoftë tek bizneset. Pasi vjeshta do të jetë e vështirë, çmimet duket që do të vijojnë të rriten, ndonëse ne shpresonim për një parashikim ku piku do të ishte në qershor dhe më pas do të fillonte të kishte një ngadalësim që nuk po materializohet, që do të thotë që dhe kostot e prodhimit do të vijojnë të rriten dhe inflacionin do të ndikohet jo vetëm nga mungesa e disa prej produkteve nga konflikti Rusi-Ukrainë, por edhe nga kostot e shtuara të energjisë elektrike. Pavarësisht debateve, qeveria nuk ka në plan që të rriqet nga përcaktimi i çmimeve nëpërmjet bordeve. Emigracioni të rinjve dhe mungesa e politikave mbështetëse për blegtorinë kanë bërë që të ulet ndjeshëm numri bagëtive dhe gjedhve. Sipas drejtuesve të shërbimit veterinar në Juglindje, kjo do të shoqërohet me vështirësi në furnizimin me mish dhe bulmet. Në qarkun e Korçës ka rënje të numrit të krerëve, të gjedhit dhe të imtave. E gjithë Juglindja ka shënuar ulje në masën 8 deri në 10%.
Një nga arsyet është largimi në emigrim i të rinjve të cilët nuk kanë interes të investojnë në blegtori. Një arsyet kryesore të rënjes së numrit të krerëve, jo drastik, ka qenë sidomos mos shpreha interesit nga fermerët për të rritur numrin e krerëve, për vetë faktin sepse në shumë familje të rinjtë janë larguar. Kjo gjë sipas drejtorit të shërbimit veterinar Fatmir Ozuni ka bërë që në treg të ketë më pak prodhim të mishit dhe produkteve të bulmetit. Sa i takon rritjes së çmimeve, ai thotë se kjo lidhet me luftën në Ukrainë. Po çmimet që janë sot, qoftë mishit, qoftë produkteve të bulmetit, siç është djathi, gjiza, djalpi apo qumshi, si lëndë parë, janë pasojë e një krize globale që ka përfshirë botën. Si pas Fatmir Ozunit, këtë humbje pritet ta kompensojnë blegtorët potencial që kanë përfituar subvencione për tufat me mbi 100 krerë. Në për familje, unë e thashtë të më lartë, kanë ngelur mosha më të vjetat të cilat nuk kanë aftësi fizike për të rritur dhe për të zhvilluar blegtorin në përgjësi. Por, gradualisht po shohim dhe po ndjekim që në përmjet ka një interes të tufave potenciale dhe të fermerëve potencial, të cilët gradualisht po kompensojnë nga viti në vit këtë rënje të numrit krerëve. Ndryshe ndodh me bletarinë që është rritur shumë. Numri i koshereve vazhdon të shtohet në përfshatrat e gjithë qarkut juglindor dhe bletëritësit janë nga çdo grup mosh. Të dhënat e Institutit të Statistikave konfirmojnë uljen e ndjeshme të prodhimit të qumshtit. Fermerët ankohen se nuk mund të përballojnë dot kostot, ndërsa industria e përpunimit është në krizë për shkak të mungesës së lëndës së parë. Blegtoria është në krizë dhe për pasoj, sasia e qumshtit të prodhuar në vend po bie. Shifrat e Instat tregojnë se vitin e shkuar u prodhua 7000 tonë më pak qumësht, krahasuar me vitin 2020. Kjo vjen sepse blegtorët po reduktojnë numrin e lopëve prej kostove të papërballueshme. Angel Polo është një fermer në Plug të Lushnjës që prej 28 vitesh merret me blegtorin. Deri para pak vitesh ai punonte me 30 krer lopë dhe shiste qumësht me çmim të favorshëm, ndërsa sot e ka përgjysmuar numrin dhe qumshtin e pakt që prodhon nuk e nxjerr më në treg. Qumësht unë dikur prodhoj rreth 2 kuintal e gjysmë, 2 kuintal në ditë. I kam aktualisht në tharje. Aktualisht prodhoj rreth 70 litra qumësht, jo më shumë. Gjithë ja shes viçave, ja hedh viçave të mi. Nuk shes, jam 7 viça aty, do më thënë 7-8 litra për krerë i japë. Në qofë se fermeri nuk e shet qumëshin, pa e theme për gjithësit plot. 1.000 lek dhe vjetra, 100 lek për litrë, është i falimentuar. Kjo skem që bëjnë këta, do më thënë, skem, unë thash, është pikatore. 100.000 lek dhe vjetra për lopë është një javë ushqim. 2 javë për që një sinqertë. Donjaldo Hoxha nga industria e përpunimit thot se kriza e blegtorve po ndihet shumë sepse mungon qumshti si lëndë e parë. Në këtë periudhë zakonisht kompanitë operojnë me dy procese. Një proces është garantimi i produkteve ditore që janë në treg dhe njëkohësisht prodhohen produkte që stazhonohen dhe ruhen në frigoriferet tanë dhe më pas ato dalin në treg pas 3, 6 apo 9 muaj. Aktualisht ka sasi qumshti lëndës së parë vetëm për të prodhuar për kërkesën ditore që ka tregu, ndërkohë të gjithë frigoriferet tanë dhe zhurnimit janë bosh, sepse nuk kemi mundësi që të sigurojmë lëndë parë, edhe për produkte ditore, por edhe për të bërë sezonin. Mesatarisht në vit Shqipëria konsumon 16 deri në 17.000 ton qumësht, por në ditët kur prodhimi po bie, produkti vendas po zëvendësohet nga importi. Sipas statistikave nga doganat, në vendin tonë në vitin 2021 u futën afërsisht 16.000 ton qumësht, vetëm për përpunim pa llogaritur ato të paketuar që shkon direkt nga importi në market. Kjo sasi ka ardhur në rritje vit pas viti dhe vendet kryesore nga të cilat importojmë janë Serbia dhe Italia. Partia Demokratike vion denoncimet për inceneratorët. Antari Këshillit Kombëtar Jamar Bërmaltezi është shprehur se qeveria po vjedh jo vetëm paratë të shqiptarëve, por edhe taksat e qytetarëve europian. Sipas tij, inceneratorët bien ndesh me ligjet e EPS. Po paguhet shumë për të varrosur aferën e inceneratorëve me të cilën kanë vjedhur 105 milionë euro deri më tani dhe vijojnë çdo ditë. Janë
jo vetëm parat shqiptarve, por edhe taksa paguesve europian. Bashkimi Europian ka dhënë 4 milion euro për parafrim legislacioni mjedisor për mes projekteve Stema dhe Selea. Por, sa po hartuan dhe sinkronizuan ligjet, njëkohësisht u hartua dhe strategjia dhe plani kombëtar i mbetjeve, por këto të dyja u ignoruan dhe u vrapua pas një propozimi të pakërkuar për incinerator. Incineratorët bien ndesh, qoftë me strategjinë, qoftë me planin e veprimit për mbetjet të financuara nga Bashkimi Evropian. Pse u firmos kontrata ndonse Agjencia e Prokurimeve Publike kishte sqaruar se procedura ishte e kundrejtshme? A e zuri ndonjë hall i madh Edi Ramën apo bëri ndonjë pazar po kaq të madh që firmosi kontratë në kundërshtim me ligjin? Pse u mashtrua? Sikur kompania e sapo krijuar kishte eksperiencë të madhe me incinerimin. Si që loka që miqt e Edi Ramës dhe Tarbena Metajt që e kanë nonat e incinerimit. Të janë pyetje shumë thjeshta për shqiptarët, por shumë të vështira për drejtsinë e kapur nga Sorës. Një çift bashkëshortës shqiptar janë vetvrarë duke u hedhur nga kati 6 i një ndërtese në New York. Aktori Florin Belliu dyshohet se ka hedhur fillimisht gruan dhe më pas i ka dhënë fund edhe jetës së tij. Aktori shqiptar i cili prej kohësh jetonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Florin Belliu, i ka dhënë fund jetës së tij duke u vethedhur së bashku me bashkëshorten nga kati 6 i pallatit ku jetonin. Ngjarja rënd ka ndodhur para ditën e së shtunës në New York, ku çifti i ri jetonin prej disa vitesh së bashku me dy fëmijët e mitur. Policia bëri të ditur se Florin dhe Ornella Belliu gjetën vdekjen e menjëhershme. Sipas dëshmive të komshive, dyshohet se Belliu vuante nga problemet e shëndetit mendor. Një tjetër dëshmitar raportoi se çifti kishte probleme ku të riu ne kishte parë shpeshhertën e virkosur. Nga ana tjetër, një punonjës ndërtimi tha se është takuar me çiftin rreth orës 22:30 minuta të së premtes dhe e pyeti nëse gjithçka ishte në rregull. Ai shtoi se përpara se çifti të transferohej në pallat, aktori kishte kërkuar që të hiqte këngëllat e dritareve, por i kishin thënë se nuk mund ta bënte pasi kishte fëmijë të vegjël. Megjithatë, hetuesit kanë dyshime se Belliu mund të ketë shtyrë fillimisht gruan e tij nga lartësia dhe më pas të jetë hedhur edhe vetë. Kjo pasi disa persona kanë raportuar se kanë dëgjuar zhurm në apartamentin e tyre. Policia dyshon se bashkëshortja ka tentuar që të largohet nga shkallët e emergjencave, por bashkëshorti saj e ka hedhur nga kati 6. Në kushte të rënda psikologjike dyshohet se më pas i ka dhënë fund të jetës së tij. Florin Belliu ka qenë aktor në Shqipëri ku ka interpretuar në disa role në teatr. Pas emigrimit të tij në Shtetet e Bashkuara, ai punonte në një agjenci të shitjeve të pasurive të patundshme. Edhe këtë vit festa e lakrorit ka bërë bashkë në fshatin Polen të Korçës ambisat e zonës dhe qytetarë nga zona të ndryshme të vendit. Vizitor, por edhe turistët e huaj kanë shijuar gatime tradicionale. Lakrori me dy petë i pjekur në saç është një nga gatimet tradicionale të Korçës. Për të ruajtur traditën e këtij gatimi, Bashkia e Korçës prej disa vitesh organizon në fshatin Polen festën e lakrorit. Ky fshat, që ndodhet vetëm pak kilometra larg qytetit më të madh në juglindje të vendit, njihet për gatimet e brumrave në veçanti të lakrorit me dy petë. Tjetër çështje tjetër, ka sekretet e saj dhe kjo punë, tëra nuk tregohen. Në festën e lakrorit nuk kanë munguar dhe një grup nxënësish të një prej shkollave profesionale. Nxënës, ashtu si thotë mësuesja e tyre, ruajnë traditën e këtij gatimi. Unë kam krijuar edhe një grup familjar që ma në shtëpi që dy herë në muaj i marrim mësoj të bëjë vetëm lakror me dy petë, po dhe lakror që quajmë byrek, kulaç, pita. Në programet mësimore nxënësit kanë programe për gatime tradicionale dhe një nga këto gatime tradicionale është edhe byreku me dy petë në saç, që është karakteristik për zonën e Korçës. Në festën e lakrorit edhe këtë vit nuk kanë munguar krahas banorëve të Korçës, edhe turistë vendas dhe të huaj, të cilët kanë shijuar gatimin tradicional. My wife comes from Korçë, so but grua ime është nga Korça dhe unë pash një postim në Facebook tek Bashkia Korçës dhe erdha. Këtu është një festë e bukur, njerëzit janë shumë miqësor dhe kjo është e veçantë për mua. Un kam provuar lakrorin dhe i preferuar im është lakrori me qepe domate. Bashkia e Korçës me qëllim ruajtjen e kuzhinës tradicionale organizon her pas here festa dhe panaire kulinarie, përfshirë këtu dhe festën e rakis së manit të boboshticës. Të nderuar zonjë dhe zotrin, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ në Vision Plus. Bashkë kemi përfunduar. Mirupafshim.